Aksioni politike opozitës gjatë kësaj jave do të përqendrohet tek ndërprerja e grevës së urisë së studentëve nga ana e policisë. Paradite grupi parlamentar demokrat ka kërkuar intervalancë me kryeministrin Edi Rama në lidhje me dhunën ushtruar nga policia ndaj studentëve protestues. Kjo ka qenë fakt edhe kryefjala e çdo deputeti të opozitës në mbledhjet e komisioneve, pavarësisht se çfarë drafti ishte në rendin e ditës. Kështu ka ndodhur te komisioni ligjeve ku shqyrtoi projekt ligji konsensual për integrimin. Kjo nuk është çështje politike, kjo është një çështje e dhunimit të kushtetutës, të drejtave individuale të atyre studentëve dhe të drejtës tyre në grup për të kryer një grevë. Propozoni sipas procedurës, kjo nuk është mbledhje partie. Ky është komision i Kuvendit të Shqipërisë që funksionon sipas rregullave. Të procedoni me nën komisionin për drejtat e njeriut, kërkoni procedurën dhe vazhdoni. E njëjta çështje është ngritur nga demokratët edhe në komisionin e sigurisë ku raportonte drejtori i pastrimit parave. Dhuna që është përdorur është barbare e pa precedent, kur në historinë e demokracisë nuk ka bërë vaki që shteti të ushtrojë dhunë të tillë ndaj të rinjve dhe trejave, studentëve dhe studenteve, të cilët janë kërkim të drejtës së tyre legjitime. As Ramizalia nuk ka guxuar të dhunoj të gjakos studentët ashtu siç bëri kjo klik që është në pushtet. Një ditë më parë kryetari i Partisë Demokratike Basha mblodhi kryesinë e PD-s ku vendos se çështja e studentëve të infermierisë do të jetë prioritet i punës së çdo antarit forumeve drejtuese të PD-s.